Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Hyn në fuqi marrëveshje bashkëpunimi ndërmjet Kosovës dhe Italisë. Përmes saj synohet eliminimi i tatimit të dyfish dhe parandalimi i evazionit fiskal. Sipas njoftimit të ambasadës Kosovës dhe Italisë, thuhet se bazuar në këtë marrëveshje nuk do të ketë dyer tatim për të njëjtat të ardhurat si në Kosovë dhe në Itali. Tatimi i paguar njihet si kredit tatimor në shtetin tjetër. Pagat, profesionet e lira, bizneset dhe pensionet atohen vetëm në shtetin e rezidencës. Përjashtimet janë vetëm për studentë dhe praktikantë që qëndrojnë për studim, trajnimi, norma më të favorshme për dividend, interesa dhe honorare dhe më shumë siguri juridike për qytetarët investitorë. Përfshirja e Miroslav Lajçak në dosjen e Epstein nuk e kompromenton procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, apelojnë zyrtarë europian. Dialogu është një proces i qëndrueshëm që nga viti 2011, i cili është në pronësi të palëve dhe udhëhiqet nga përfaqësuesi i lartë. Gjithashtu dialogu mbikëqyret vazhdimisht nga shtetet anëtare, tha Anita Hiper, zëdhënëse e Bashkimit Evropian. Në dokumentet të publikuara nga Departamenti Amerikan i Drejtësisë, emri Lajçakut përmendet disa herë. Sipas këtyre dokumentave, në komunikimet me Jeffrey Epstein, i dënuar për krime seksuale, Lajçak ka diskutuar një sër temash nga çështjet gjeopolitike deri në ato personale, përfshirë gra dhe vajzat e reja që sipas dokumenteve Epstein i përdorte në pronat e tij për personat fuqishëm. Shpallen datat e provimeve të maturës shtetërore në Kosovë. Ministria e Arsimit Shkencës mori vendim lidhur me organizimin e provimit të maturës shtetërore për këtë vit. 20 qershori është data e parë e provimit, ndërsa afati i dytë është caktuar për në datën 29 gusht. Ambasada e Shqipërisë në Shkup reagoi pas shqetësimeve të studentëve shqiptar që provimi i jurisprudencës të mbahet edhe në gjuhën shqipe krahas asaj maqedonase. Ambasadori Denion Mejdani tha se e kanë adresuar këtë çështje në instancat përgjegjëse. Kërkesat e studentëve për qasje të barabartë në arsim dhe në proceset profesionale janë pjesë e një debati më të gjerë mbi zbatimin praktik të drejtave të garantuara me ligj dhe funksionimin efektiv të institucioneve, tha Denion Mejdani. 385 studentë shqiptar nga 3 fakultete të juridikut në Maqedoninë e Veriut, përmes një peticioni kërkojnë nga institucionet që provimi i jurisprudencës të jepet edhe në gjuhën shqipe, në gjuhën në të cilën i kryejnë studimet pasi si shton u takon me ligj. Vendosën në Tetov të Republikës Maqedonisë së Veriut edhe në gjuhën shqipe tabelat paralajmëruese të Safe City. Ato tregojnë se qarkullimi apo trafiku në atë zonë është në video mbikëqyrje. Projekti është shoqëruar me kritika të vazhdueshme dhe nga opozita, ndërkohë që këta të fundit në vazhdimsi theksonin se ligji për Safe City respekton plotësisht kushtetutën dhe ligjin e përdorimit të gjuhëve. Pavarësia dhe efikasiteti gjyqësorit nuk janë dy rrugë të ndryshme, por ecin së bashku dhe qytetarët i presin të dyja. Tha euroambasadori në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Mihailis Rokas, në fjalimin e tij në debatin Forcimi i efikasitetit dhe pavarësisë së gjyqësorit. Rokas kërkoi buxhetin e nevojshëm për zbatimin e reformeve. Judicial efficiency cannot be achieved without adequate and predictable rendimenti gjyqësorit nuk mund të arrihet pa burime adekuate dhe të parashikueshme. Prandaj buxheti i vitit 2025 edhe një herë dështoi në sigurimin efektiv të fondeve për sektorin gjyqësor. Vetëm 0.3 ose 0.29% e prodhimit të brendshëm bruto u alokuan për gjyqësorin, që është nën 0.8% të kërkuara. Ky financim i pamjaftueshëm kronike dobëson pavarësinë nacionale dhe kufizon kapacitetin sistemor për të ofruar drejtësi në kohë. Limits the system's capacity to deliver timely justice. Deklaroi ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoninë e Veriut, Mihailis Rokas. Ministri i Drejtësisë i Republikës Maqedonisë së Veriut, Igor Filko, paralajmëroi 30 ligje të reformës në sistemin e drejtësi. Sipas tij, reforma duhet të sigurojë plotësimin e vendeve të punës, modernizimin e infrastrukturës, forcimin e integritetit institucional, rritjen e besimit të publikut përmes transparencës, standardeve etike dhe komunikimit përmirësuar. Janë përgatitur dhe ligje të tjera që janë pjesë e agjendës reformuese, si dhe dokumentet e tjera strategjike në drejtim të një rifreskimi të plotë të sistemit gjyqësor, u shpreh ministri i Drejtësisë i Maqedonisë së Veriut, Igor Filko. Kryetari i Gjykatës Supreme në Maqedoninë e Veriut shprehu rezervat e tij për projektin e qeverisë mbi reformën e gjyqësor. Afrim Fidani vlerësoi se gjyqtarët nuk ishin konsultuar gjatë miratimit të ligjeve dhe kërkoi që në të ardhmen të merret parasysh dhe mendimi i tyre. Ai theksoi se pavarësia nënkupton dhe pavarësi financiare dhe se nuk ka drejtësi cilësore me gjyqtar të mbingarkuar. Kryetari i Këshillit Gjyqësor Aleksandr Kambovski nga ana tjetër theksoi se në shumicën e shteteve europiane, pushteti gjyqësor ka mundësi që vetë të planifikojë dhe të punësojë pa pritur pëlqimin nga qeveria.
Kryeministri Istria Mickoski liston pritshmëritë që ai ka ndaj prokurorit të ri të Republikës Maqedonisë së Veriut. Shefi i qeverisë në Shkup deklaroi përpara gazetarëve se prokurori i ri shtetëror duhet të jetë mbrojtës i së drejtës dhe drejtësisë. Ai kërkoi hetim të gjitha dosjeve në sirtar dhe dërgimin e tyre në gjykatë. Qeveria në Shkup ka gati përfundimin dhe lidhje me 5 kandidatët për prokuror publik dhe në përputhje me dispozita ligjore do t'i dorëzoj në Këshillin e Prokurorëve. Kandidatët duhet të kenë të paktën 10 vjet përvojë pune të pandërprerë si prokuror publik ose gjykatës në fushën e së drejtës penale. Këshilli është i detyruar të dorëzoj mendime të sqaruara mbi kandidaturat. Në rast të kundërt, qeveria i propozon kuvendit shpalljen e konkursit të ri. Prokurori i ri shtetëror publik zgjidhet me të paktën 61 votat e deputetëve. Zyra e ardhurave publike në Maqedoninë e Veriut informoi fillimin e pagesave të mjeteve nga projekti TVSH-ja ime për faturat fiskale të skanuara për 3 mujorin e 4 të vitit 2025. Për këtë 3 mujor, nga gjithsej 924.5 milion denar do t'i paguen 526.000 përdoruesve të aplikacionit TVSH-ja ime. Deri më sot janë realizuar 184.5 milion denar për 104.000 përdorues të aplikacionit. Rreth 5.200 prej tyre që kanë skanuar faturat fiskale kanë futur llogarinë e gabuar të transaksionit, prandaj nuk janë në gjendje të kryejnë pagesën. Rajoni. Vion përplase në distancë ndërmjet kryeministrit Edi Rama dhe shoqatës së gjyqtarëve për sistemin e pagave në drejtësi. Përmes rrjeteve sociale, kreu i qeverisë deklaroi se ishte habitur me reagimin e shoqatës së gjyqtarëve dhe kërkesat e saj unikale sipas tij. Ju kërkoni që për gjyqtarin e shkallës parë, paga të shkojë nga 3.360 euro në 5.300 euro. Ju kërkoni që për gjyqtarin e apelit, paga të shkojë nga 3.480 euro, që është sot aktualisht 3.480 euro, në 5.500 euro. Ju kërkoni që paga në gjykatën e lartë shkojë 5.800 euro. Dhe ju kërkoni që pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve të paguhen rreth 6.500 euro. Pra 3.000 euro doni ju t'i rrisni pagat vetes në muaj me një vendim gjykate. Ku jeni ju këtu? Shoqata e prokurorëve të Shqipërisë është bashkuar për plasjes në distancë mes ekzekutivit dhe gjyqësorit mbi kërkesën e gjyqtarëve për rritjen e rrogave. Përmes një deklarate zyrtare për mediat, ata shprehen se presioni nuk i shërben forcimit të shtetit të së drejtës. Sipas shoqatës së prokurorëve të Republikës së Shqipërisë, çdo ndryshim ligjor që pason regres në standardet e njohura më parë dhe ulje të pagave të magjistratëve përbën cënim të garancive kushtetuese. Qëndrimet e përsëritura publike të kryeministrit Edi Rama kundër betejës së gjyqtarëve në kushtetuese për çështjen e pagave të tyre janë konsideruar si një fushat spekulimesh nga shoqata kombëtare e gjyqtarëve. Në një deklaratë publike ata flasin për një tymnaj populiste që është krijuar dhe shpërndar me qëllim linçimin e gjyqtarëve dhe shoqatave të tyre lidhur me një proces gjyqësor kushtetues i cili ndodhet në fazën e vendimarrjes përfundimtare. Reagimi i shoqatës përmban tonë të ashpra ndaj kreut të qeverisë, deklaratë të cilit të reflektuara dhe në media etiketohen si përbaltje kryeministrore publike të rësisht histerike, që synon të ndes kundërshtit në opinionin publik për një vendimarrje dhe proces kushtetues që duhet të zhvillohet në sallën e gjykimit. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha u rreshtua për krah gjyqtarëve në kërkesën e tyre për rritje të pagave. Lideri i opozitës deklaroi se gjyqtarët dhe prokurorët kanë të drejtë të plotë në pretendimet e tyre për paga, duke akuzuar kryeministin Edi Rama se ka përmbysur piramidën e pagave në shtet përmes vendimeve arbitrare dhe klienteliste. Në një prononcim për mediat, Berisha theksoi se ndërhyrja e qeverisë në piramidën e pagave ka shkelur kushtetutën dhe ligjin, duke krijuar pabarazi të thella brenda sistemit të drejtësisë dhe institucioneve të shtetit. Këta janë turpi vendit, turpi kombit. Këta e bëjnë Shqipërinë që s'ka ligj as kushtetut dhe bëjnë vetëm për interesa personale. Krahas asaj, Berisha pati dhe një seri akuzash ndaj disa anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Për Kryedemokratin, mungesa një vendimi në lidhje me zëvendës kryeministre Belinda Balluku nënkupton që disa nga anëtarët e gjykatës kushtetuese janë të gatshëm të shkelmojnë ligjet dhe kushtetutën vetëm për të zbatuar sipas tij urdhrat e kreut të qeverisë Edi Rama. Ata të cilët kushtetuta i përcakton si garant të saj dhe i ka vendosur në pjedestalin më të lartë të piramidës pushtetit gjyqësor, ata po faktojnë para syve tuaj se janë strofulla e fundit e hajdutëve të narkoshtetit. Këshilli i lartë gjyqësor kërkon nga qeveria garanci për sigurinë në gjykata. Në Komisionin për Nismat Qytetare, Bashkëpunim dhe Mbikëqyrje Institucionale,
Kryetari i Këshillit të Lartë Gjyqësor në Shqipëri, Ilir Rusi, tha se mungesa e shtuar e forcave të policisë u bë dhe shkak për vrasjen e gjyqtarit të gjykatës Apeli në Tiranë, Astrid Kalaja. Kreu i kolegjisë theksoi se shqetësimi për sigurinë e gjykatës duhet të jetë një çështje kombëtare dhe jo e lokalizuar e vetë sistemit, pasi ka të bëjë edhe me sigurinë kombëtare të shtetit dhe qytetarëve. Rusi tha se kanë kërkuar shtimin e forcave policore në mjediset e gjykatave. Përgjigjja e shkresave zyrtare është që nuk kemi forca policore përkatëse. Pra, jo se institucionet nuk e ndjejnë përgjegjësinë për të shtuar elemente e sigurisë në gjykata, po ajo që thuhet kryefjala është mungesa e burimeve njerëzore, pra e punonjësve të policisë përkatëse. Dhe unë them që kjo është përtej këllëgjës, do duhet nisma të tjera nga kuvendi dhe ekzekutivi për të rritur atë numër. Ai bëri të ditur se nga ana e këllëgjës janë ngritur 3 grupe pune për verifikimin e kushteve të sigurisë në gjykata, ku theksoi se në të gjitha gjykatat në vend ka mungesë të elementeve bazik për të garantuar sigurinë. Që ka gjykata në nivelit parë që janë Tiranës, gjykata në nivelit 2 që janë në përrethë, gjykata në nivelit të tretë që është Kuksi, Gjirokastra, Saranda edhe Dibra, të gjitha ka nevojë për ndryshime në infrastrukturë me qëllim që ne të implementojmë konceptin e sigurisë në gjykata. Dëmtimet nga rrëshqitjet masive të dherave shkaktuan ndërprerjet përkohshme të qarkullimit në aksin Librasht-Korç. Në zonën e fshatit Dragostujq u ndaluaj qarkullimi i automjeteve nga ora 22 deri në orën 5 të mëngjesit. Gjatë këtyre orareve aksi rrugor është i pakalueshëm për të gjitha mjetet, veçanërisht për automjetet tonazhit të rënd. Për këtë situatë janë njoftuar dhe pikat e kalimit kufitar me qëllim informimin e drejtuesve të mjeteve. Gjatë kohës së bllokimit lejohen të qarkullojnë vetëm autoambulancat, mjetet zjarrfikse dhe ato të policisë. Si rrugë alternative për mjetet e vogla, autoritetet bëjnë me dije se do të shërbejë aksi Maliq-Lozhan-Moglic-Gramsh në drejtim të Tiranës dhe Anasjelltas. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kujtohen dhe sot viktimat e vrasjeve të shqiptarëve në Mitrovic nga regjimi genocidal i Slobodan Miloševićit. Kryetari i komunës së Mitrovicës së Jugut, Faton Peci, vendosi një plakë përkujtimore të masakrës së ndodhur 26 vite më parë mes 3 dhe 4 shkurtit të vitit 2000. Ne e pam të rrugës që në kujtim të tyre të shpalosëm këtë plak për shkak se duhet të jetë e paharruar sakrifica dhe gjaku i derdhur i qytetarëve shqiptar edhe pas çlirimit të Kosovës dhe prezencës së KFOR-it në Kosovë. Ata u vranë civil të pafajshëm dhe fatkeqësisht edhe të atë natë ato 2 net të pambrojtur, vetëm pse ishin shqiptar dhe ishin rikthyer në shtëpit, banesat dhe pronat e tyre. KFOR garanton se hapësira ajrore e Kosovës mbrohet nga NATO. Komandanti i KFOR-it në Kosovë, Ozgan Ulutash, deklaroi se cili do operacion me mjete ajrore pa pilot kërkon njoftim paraprak dhe aprovim të qartë nga KFOR-i. Ulutash gjithashtu ka deklaruar se Forca e Sigurisë së Kosovës në veri mund të veprojë vetëm me pëlqimin e tij si komandant i KFOR-it. Përdorimi të gjitha kategorive të mjeteve ajrore pa pilot i nështrohet rregullave të rrepta dhe zonave të lëvizjes së kufizuar, deklaroi komandanti i KFOR-it në Kosovë. Rritja e bashkëpunimit përmes arsimit dhe trajnimit dhe ushtrimeve të përbashkëta, adresimin e kërcënimeve hibride dhe forcimin e qëndrueshmërisë ishin në thelb të takimit trepalësh mes përfaqësuesve të Shqipërisë, Kosovës dhe Kroacisë. Takimi erdhi në kuadër të marrëveshjes përbashkët të bashkëpunimit mes 3 vendeve. Deklarata trepalëshe konfirmoi angazhimin për forcimin e mëtejshëm të bashkëpunimit me synim rritjen e sigurisë dhe stabilitetit në Europë. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.